27 qafë. Bazasaj, me edhe një pyetje krejt për fund, se unë e përkuptoj për publikun. Çfarë konkretisht ta sqaroj mirë situatën edhe një herë. Çfarë ka permision lëvizja Deçonit? A ka permision me thirr njerëz më bëu katolik, më konvertua, apo ka permision në diçka më të madhe, më diçka më komplore? Edhe një herë po përsëris. Po. E përbashkëta të gjithë që kemi qenë në Deçan unanimisht, që është me aplauz nga sot më nuk jemi musliman. Kjo është e përbashkëta. Bravo. Të gjitha të tjera janë të drejta personale të individit që ka shkon. Dy fjalla. Po cili është misioni në fakt i lëvizjes së Deçan? Doni më të largimin nga ky islam që ka devalvuar, dhe më nuk është kjo, nuk është më fe. Kjo është thjesht një ideologji politike që në tendencë ka shkatrimin e çdo gjëje që është shqiptar. Po, nëse deshta dhe pyetje, nëse ka pagzime se atë Nikola më herë tha ka pagzime politike nga ona katolike. A jeni ju kundër pagzimeve politike nga ona katolikëve? Nuk jam kundër, sepse unë nuk kam të drejtë. Nuk kam të drejtë, jam kundër është të drejtë personale individit. Je kundër politike, kundër pagzimeve politike është fjala. Jo pagzim. Në banën s'me kuptoj, pagzim politik, unë s'me kuptoj, se se cili shkon aty për ka vindin e vetë, se duhet jetë pagzimi, ose konvertimi në një vjetë jetër, ku është drejtë personit. Ajo është drejtë absolute. Po, kur themi ko islam politik, që të këtë bëdo? Ska lidhe politik për gëzimin, s'ka ka folë për lidhe. Po, pa problem. Shumë hoxalar, unë në momentin që një hoxë dherë dhe thëtë, e finë flamurin komtar, ajo nuk po më hoxalar, ajo është misionar. Ajo hoxë se dherë dhe finë figurën majë plematike të konviton që për mu është profeti ynë, gjesë kastriotin, a i manë nuk pohojës, a i është misionar se është pjesë e një agendet politike që përshimin ka kërimin e kërshimin. Po veç, pasasajnë, dhe shta më ndërpëri, ka posë edhe klerik fetor nga una katolike, prif që e pasire, ja, ka posë edhe tje, që kanë shu deklarota kësi dhe me thonë, kësi deklarota si që topë. Unë tani po flasë personalisht dhe gjdo fe, pa më përsi që me do tjerë, që vjen desh me vjera tona komptore, ne do tjerëm gardianë dhe mështëtorë, pa kompromis të tyre. Pa më përsi që me do fe, që ote. Bravo. Por në këtë moment, ne kemi problem me islamën politikë, radikalë që... Urdra si e cilësoj, zotria. Zotria e cilësoj, tha, islami politikë. Pra, ti nuk mund të fusësh të gjithë fejnë islame dhe të thuash që të gjithë këta janë vehabista, sepse, si që thash dhe pak më përpara, në shkrimin e pavarësisë kemi dhe priftri ortodoks, katolike dhe hoxhallar. Pra, nuk do të thot që të gjithë muslimanët qenë kanë të këqij dhe vetëm ne jemi të mirë. Mos ma devijo fjalën. Jo, thash atë që sa po the. Ky devijon. A ka mos